Kreditimi nga sektori bankar është kurur gjatë shtatorit të këti viti kërhesuar me shtatorin e kaluar, por edhe me mojnë gusht të këti viti të regojnë shifrat më të fundit zyrtare nga bankar Shqipëris, Kështu huaja e regjot shtaturit fiksuat pra në rreth 20.5 miliard legve, nga rreth 20.97 miliard leg, që ishte në shtatorin e vitit e kaluar, apo 20.7 miliard leg, që ishte në shtatorin e vitit 2020, si janë lisojnë shifrat, nga në tjetër gushti i këti viti registron dhe rreth 27.4 miliard leg kredit të re, në të gjitha valutat dhe për të gjitha segmentet, si për kompanit publike, ashtu edhe për biznesin dhe individet. Sa i përket kredisë re për sektorin privat jo financiar, shifrat të regojnë se gjatë shtatorit të këtiviti, ka prekur nivelin më të ullët që për vitit 2018 në terma vjetor me rreth 13 miliard lek. Vetëm në shtator të vitit 2018, kjo shifrë ka qenë me ullët, pra rreth 10 miliard lekve, Ndërkohë që në vitet 2019, 2020 dhe 2021 varionte pra nivelleve thuajse të njëjta, pra rreth 14.6 miliard lekëve, ndërkohë për individët shfaqet një panoram disi më ndryshe. Bëhet fjalë për rreth 7 miliard lekë kredi të re gjatë shtatorit, let poshtë nivelit të gjashtë 7 muajve të fundit, por në shifra rekord në terma vjetor, pas regjistrohet shifra më e lartë në 7 vitet e fundit, edhe sa i përket huas së për blerje banese gjatë shtatorit, shifrat flasim për një nga dalsim të dukshëm kërhesuar me 6-7 muajt para rendës, por në shifra rekord në terma vjetor, as njerë më parë gjatë 7 viteve të fundit, shtatori nuk ishe registruar një shifrë më të lartë se 3.5 miliard lek kreditere për blerje banese në të qitha valutat. Këto shifra për nga dalsimi aktivitetit kredituës kërhesuar me muajt e këluar të këti viti janë rjedhoje drejt për drejt e shtërëngimit e politikës monetare nga Banka e Shqipëris që është reflektuar edhe nga sektori bankar, shifra të se shtatorit shtëturit nërmët mesatarit e interesit janë arritur në djeshëm, si në lek, ashtu edhe në euro. Vrojtimi më i fundit i bankës e Shqipëris mbi aktivitetin kredituar si kryer në formën një ankete, sinjalizonte të një të tendencë, se bankat kanë shtrënguar kushtet dhe standartet e kreditimit, sidomos për biznesin, por tashmë edhe për individet, si pasoj e pasiguris që rethon e ekonomin shqiptare dhe atë global.